Mirna është bashkuar në këto momente edhe analisti Erlis Çela për të folur pikërisht për këtë çështje. Atëherë Erlis, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirësegjet. Zoti Çela, dy avokatët e Berishës, ta fillojmë pikërisht nga braktisja pra e seancës së dy avokatëve të Berishës pikërisht pasi u rrëzuan kërkesat e tyre për ta çuar këtë çështje në kushtetuese, por edhe për përjashtimin e gjyqtares që drejton këtë çështje. Ndërkohë është caktuar avokati i ri kryesisht, pra që paguhet me shtetin. Është një betejë që do të vazhdojë gjatë? Me sa duket po, edhe besoj që edhe kërkesa e avokatëve që përfaqësojnë zotin Berisha është pjesë e strategjisë së tij për ta zhvendosur këtë çështje si një debat brenda parlamentit, brenda sallës parlamentit. Pra, ajo që po thot zoti Berisha dhe ajo që po bëjnë avokatët e tij, në fakt i shërben pikërisht këtij qëllimi, që kërkesa të vijnë zyrtarisht në parlament, e para për të delegitimuar aksionin e SPAK-ut për pengesat që i bëri, për heqje e pasaportës dhe masa për detyrim paraqitje, dhe e dyta për ta shfrytzuar si moment, si një përplasje politike me kundërshtarin dhe për ta protetizuar këtë si një akuzë politike që synon të azgjësojë opozitën. Kështu që unë e shikoj pjesën e kërkesës së avokatëve për largimin e gjyqtares, pikërisht pjesë e kësaj strategjie dhe me sa duket do të vazhdojë si situatë. Zoti Çela, çështja e projekt durës ndjekur nga SPAK për masën e sigurisë ndaj ish kryeministit Berisha ka sjell debat të madh, madje një pal deklaron se po veprohet me dy standarde si në rastin e Arben Ahmetaj, i cili është në kërkim ndërkombëtar për korrupsion, ndërsa një pal tjetër thotë është thjesht, domethënë është një thjesht një kod procedure, pra brenda 5 ditëve duhet merret në pyetje, ku është problemi? Kjo duket sikur është një kurth në fakt, unë kështu e kam parë, loja e procedurave, jo vetëm për zotin Berisha, po edhe një angazhim gati i kot në këndvështrimin tim të gjithë opinionin publik, medjave e tjerë me radhë për të përqendruar dhe për të diskutuar pafundësisht në studio televizive dhe në hapësirën publike këtë idenë e procedurave. Unë nuk e di cila ka qenë arsyeja dhe interpretimi, edhe për shkak se nuk kam formim juridik, nuk jam një jurist, domethënë dhe nuk mund ta interpretoj atë, po i SPAK-ut për shkakun, pse nuk ka zgjedhur SPAK-u të shkojë me kërkesë në kuvend, edhe mund ta kishte bërë një gjë të tillë, siç e ka bërë në raste të tjera. Mund të merret në pyetje si njëri në tim. Sigurisht, por në këtë rast domethënë duket që nuk ka ndjekur këtë rrugë dhe mendoj që për te i procedurave, në fundit, zoti Berisha do duhet të përballet në gjukatë, pra në një moment apo në një tjetër, dhe nuk mund të shmangë gjukatën, sa do ai nuk e një e cilëson këtë si një akuzë politike, dhe është në të drejtën e ditë të bëjë këtë, sepse është lider e një partije politike de facto të pakton, sepse de jure ende nuk kemi një vendimare nga gjukata për Partinë Demokratike, dhe sigurisht do ketë ligjërimin e tij publik, arsyetimin politik e tjerë me radhë. Pra nuk gjykoj zotin Berisha për mënyrën se si ai po e orienton ligjërimin publik në lidhje me këtë çështje. Dhe nga ana tjetër nuk mund të them ose nuk mund ta interpretojmë qëllimin e SPAK-ut pse nuk shkoi në kuvend. Por në këndvështrimin tim, me aq sa unë e njoh procedurën dhe me aq sa unë e kuptoj kushtetutën dhe pikërisht atë nenit famshëm që referohet në 73, mendoj që SPAK-u duhet të kishte shkuar me kërkesë në kuvend. Por aty ka një interpretim. SPAK-u nuk i di rregullat. Me siguri që i di. Me siguri që i di, po ka një interpretim midis termash, domethënë kufizimi dhe heqje e lirisë, nëse është e njëjta gjë dhe nëse shkohet për këtë apo për të. Për mua nuk është shumë e rëndësishme kjo. Zoti Berisha në një mënyrë apo në një tjetër, në një kohë apo në një tjetër, vona apo herë, domethënë do duhet të përballet në gjykatë, sepse nuk ka rrugë tjetër. Pra, edhe sikur ai t'i hedhi poshtë të gjitha që me siguri do t'i hedhi poshtë të gjitha akuzat, ai do duhet i hedhi poshtë tonë institucion, dhe institucioni është gjukata. Kjo është pyetja e radhës në fakt që Berisha kërkon vetëm që të respektohet kushtetuta, por ndërkohë del për ditë në media. Shiko. Dhe ndoshta jep dhe informacion aty. Tani a do jetë mirë, a do ishte më mirë që ta mbronte vetëm gjukat? Po kjo nuk është çështje thjesht procedurash, nuk është çështje e një dosje hetimore. Kjo është çështje politike. Po flasim për zotin Sali Berisha, i cili ka qenë president kryeminist i këtij vendi, i cili është pallu në ngrata në 2021, i cili është karimar një pjesë të Partisë Demokratike, por është një figurë e rëndësishme politike. Kështu që nuk mund të trajtohet kjo si një dosje, si një çështje që po akuzohet një qytetar i zakonshëm i Shqipërisë dhe nuk përbën laj. Patjetër që zoti Berisha ka interes që këtë ta
ta kthejë një debat politik, pra, jo thjesht personal, po të si një debat që përfshin ose si një kaos që përfshin gjithë opozitën. Është e sigurt kjo dhe nuk mund ta bëjë ndryshe, domethënë, ai nuk mundet edhe sikur të dojë ta ndajë veten e tij nga partia që ai drejton apo nga ajo pjesë e partisë që ai drejton. Kështu që pavarësisht nëse ne mund themi që shiko, do ishte më mirë që ai ta zgjidhte këtë personalisht, të shkonte në gjykatë, ta kundërshtonte etj. Me radhë, po kjo është çështje politike. Pa njerëzit duhet ta kuptojnë se për te debatet të procedurave kemi të bëjmë me një çështje politike. Edhe është e pashmangshme kjo. Edhe sot pra Berisha nuk vajte në gjykatë, por a mund të rëndohen akuzat për Sali Berisha? Unë besoj që domethënë do të shkohet drejt një lloj rruge, drejt një rruge që do duhet përballet me gjykatën, a do të rëndohen akuzat për zotin Berisha. Kjo varet shumë se çfarë kanë në dosje konkretisht dhe çfarë kanë prokurorët që kanë shkuar drejt asaj dosje. Me aq sa ka dalë në media, me aq sa është lexuar dhe kuptuar, mendoj që është shumë e vështirë domethënë të themi për prova konkrete për zotin Berisha. Unë nuk jam ndjenjë të detajeve që mund të kenë dëshmitarëve apo të tjerë me radhë, me siguri që duhet ketë gjëra të tilla, sepse nuk mund të akuzosh një politikan të kalibrit të till nëse një dosje nuk është e plotësuar, dhe kam përshtypjen që prokurorët do duhet ta justifikojnë këtë në gjykat. Por zoti Berisha nuk ka rëndësi nëse penalisht do rëndohet nga akuzat. Për mendimin tim, ajo dëmi më i madh ose kosta më e madhe që ka vetë personazhi i Sali Berisha apo edhe Partia Demokratike që ai drejton, është zhvendosja e vëmendjes, zhvendosja e agjendës. Pra ju po ta vini re në disa ditë që ka ndodhur kjo situatë, pra që në momentin që u ndalua zoti Maltezi dhe u komunikua masa detyrimi paraqitje për zotin Berisha ose u tentua të komunikohet, sepse edhe aty ka një ngërç, pra çështja adresash etj. Me radhë, sot për shkakun zoti Noka kishte një përgjigje për drejtorin e përgjithshëm të policisë, ku i thoshte që nuk mund të sjellësh shkresë në parti sepse ky është një individ, do të gjesh adresën e tij. Pra ka një lojë aty, por për te i kësaj, ne kemi disa ditë që dëgjojmë zotin Berisha që nuk flet më për agendën apo për aksionin opozitar, por flet vetëm për çështjen e tij. Flet për dosjen, flet për rolin e tij në kohën kur do të ishte qeverin, pra, në një farë mënyrë dëmi është shkaktuar, pra, ai ka hequr kohën. Gjithsesi sot ka folur për aksion të ri opozitar. Po, por në funksion të kësaj sërish. Dakor, do të flasim për të. Në deklaratat e Berishës në konferencën për shtyp gjatë gjithë këtyre ditëve, Berisha ka akuzuar si gjyqtaren, ashtu edhe prokurorët e çështjes, madje edhe Spakun, etiketon me një tjetër emër Skap tashmë. Debati gjithmonë ka qenë se Spak është i kapur, thot Berisha, nga majoranca. Tani, a mund të lejoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, pikrisht në investimin më të madh që kanë bërë, që të ndikojë pikrisht në këtë drejtësi të re të ndikojë majoranca? Shiko, unë e bëj në këtë formë pyetje, mua më takon të them jo, nuk mund të lejoj. Por ne e dim shumë mirë se ka precedent në jurisprudence. Pra precedenti është një element i rëndësishëm. Dhe nëse një organ drejtësie, siç është Prokuroria Speciale në këtë rast, apo Gjykata Speciale, krijon një precedent të caktuar, atëherë sigurisht palëve të tjera që vijnë pas dhe përballen me situata të ngjashme, u lindë drejta të vënë nga një pikpyetje, dhe ku do të dalë me këtë? Pra ne kishim rastin e ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj, i cili u larguar, pra është në arreti, është pallur dhe në kërkim ndërkombëtar tani. Pra nëse bëhet fjalë për Sali Berishën, të cilit gjykata ka vendosur të heqë pasaportën, pra të konfisojë pasaportën për të mos lejuar largimin nga vendin, atëherë askush nuk mund ta pengojë Berishën dhe Partinë Demokratike të thotë pse bëhet këtë për Ahmetajn. Pra ju mund ta parashikoni që ai mund të ikte. Dhe shumë nga kjo pikpamje ne e lexojm vendimet e gjykatës speciale dhe të Spakut, duke i parë se si ka vepruar në këtë rast. Dhe akuza në këtë rast për që bën Berisha për Spakun është që është selektiv, pra sepse aty ka dosje të tjera dhe nuk vepron me shpejtësi të njëjtë me ato dosje, ndërkohë që nga ana tjetër përpiqet të godasë opozitën, sepse aty duhet ose si duket ky është momenti tani që Berisha ta kthej këtë në një betejë jo thjesht personale, pa një betejë politike të partisë, të subjektit që ai drejton. Dhe po ta shikoni sot në mbledhjen e kryesisë, ai tha që deputetët në fakt vetë morën vendim që të nisin një aksion. Pra në një farë mënyrë lajmërojnë një lloj solidarizimi dhe një bashkim të kauzës. Nuk është më çështje Berisha, tha, ose la të kuptoj, sepse nuk e tha eksplicite në këtë mënyrë, por la të kuptoj që kjo nuk është më çështja ime personale apo familjes time, tani opozita këtë e konsideron si një sulm ndaj saj.
edhe kështu do të vazhdoj. Heshtje e qeverisë, e majorancës, si analizoni këto ditë? Po besoj majoranca ka disa disa kohë, më shumë se 2 vjet tani që si thua shfrkon duart nga çdo gjë që i ndodh opozitës dhe Partisë Demokratike në veçanti. Se sigurisht politikisht është përfituesi kryesor më i madh. Kemi një opozitë gati inekzistente për shkak të halleve të saj. I gjithë vëmendja e opinionit publik është e përqendruar në mënyrë, mendoj unë, jo të drejtë te lëvizjet e brendshme apo të zhvillimit të brendshëm të Partisë Demokratike dhe të opozitës, ndërkohë që nga kjo anë përfiton qeveria e cila ka problematikat e saj, domethënë ka afera korruptive, ka njerëz në burg etj. Dhe nuk ka pse të komentojë në këtë moment. Është komode, kundërshtari i saj kryesor në opozitë është në një hall të madh personal dhe të partisë ti, nga ana tjetër partia është e përçar, pra nuk mund të imagjinonte një qeverisje në mandatin e tretë një situatë më komode se kaq. Dhe çfarë ka ndodhur, që mendoj se është shumë e rëndësishme për t'u thënë, pavarësisht fatit të kësaj dosje, hetimit, procedurave që do ndiqen deri në një vendimare, që me duket me gjatë do të jetë një kohë e gjatë për të patur një vendim final, siç ndodh në situata të tilla, ajo që është më rëndësishme për të thënë është që të gjitha këto gjëra që ndodhin nga 2021, nga momenti i shpalljes në ngrata të Sali Berishës, më pas me largimin e tij nga grupi parlamentar nga Lulizim Basha, më pas me përçarjen në Partinë Demokratike e më radh me humbjet e zgjedhjeve të parakohshme, humbjet e zgjedhjeve lokale, në një farë mënyrë edhe të së fundmi me këtë dosje, me këtë akuzë për zotin Berisha, në një farë mënyrë Partisë Demokratike i diktohet agjenda. Pra, Partia Demokratike në një farë mënyrë ndjek një agjendë që i paracaktohet, një herë nga kundërshtari, një herë nga sistemi i drejtësisë. Pra në një farë mënyrë nuk del dot për te kësaj, nuk del dot për këtë rreth i vicios dhe ndjek një agjendë që ja paracaktojnë. Dhe kjo e pengon opozitën të jetë alternativë, pra të flasi për mënyrën se si ajo do të qeverisë nëse vjen në pushtet, të hetoj qeverisje. Edhe këto ditë këtë dua të them, edhe këto ditë po ndodh ajo pikërisht ai skenar që ka ndodhur në 2 vite të ca, domethënë që flet për çështje të cilat nuk i ka hapur vet. Pra, po mbron veten zoti Berisha për një akuzë që ka hapur SPAK-u, po mbrohet Partia Demokratike për përçarjen që ka së brendshmi për cilën akuzon kundërshtarin. Dakor. Le të flasim pikërisht për atë që ndodhi sot pra në Partinë Demokratike, në mbledhjen e kryesisë ku si një akuzë tërësisht politike, thot Berisha, por edhe vetë opozita. Zoti Berisha ka kërkuar bashkimin e bazës për të organizuar qytetarët pra në lëvizje për protesta. Pyetja ime është e para, apo e dikton partin Berisha në fakt për një hall të vetin? Po sigurisht, ne e dim shumë mirë që nuk mund të ketë një ndarje. Nuk mund të ketë ndarje. Nuk mund të ketë ndarje. Është e pamundur, qoftë edhe nëse analizojmë historikun dhe karrierën politike të Sali Berishës, pra Sali Berisha është Partia Demokratike, Partia Demokratike e Sali Berisha. Edhe në kohën kur ai dejuar nuk e drejtonte, pra nga 2013 deri në 2021-shin kur ishte Lulzim Basha kryetari i asaj partie juridikisht, ai kishte influencën kryesore në atë parti. Pra në 30 vjet, të paktën më shumë se 30 vjet, Sali Berisha personifikohet me logon e Partisë Demokratike. Dhe këtë e tregoi dhe kur u rikthye, pra mori shumicën e bazës, mori pothuajse të gjithë aksionin e Partisë Demokratike dhe e la një pakisë të vogël ata që janë sot me Lulzim Bashën. Kështu që nuk mundet që ne ta marrim këtë dhe të themi që shiko, ka një çështje Berisha, ka dhe një çështje Partisë Demokratike. Edhe për më tepër, në një moment kaq të vështirë, Sali Berisha nuk mund t'ia lejonte vetë të bëjë një betejë si individ, pa partinë, pa kryesinë, pa bazën, por ajo që duhet pyetur ose që duhet analizuar në këtë moment është çfarë prodhon? Pra çfarë do të prodhojnë këto protesta nëse do të ndodhë? Pikë së pari, a ka sjellë një efekt negativ për Partinë Demokratike, për mbështetësit e Partisë Demokratike kjo çështje? Unë mendoj se po, është e pashmangshme që të ketë një ndikim, negativ. Më së paku një pjesë e elektoratit mund të zhytet një lloj pesimizmi të mëtejshëm, duke thënë që shiko tani domethënë është një goditje e radhës, këta nuk po e lehen të ngrejë kokë Partia Demokratike, edhe kjo ndikon dhe në mobilizimin e strukturave dhe të njerëzve. Por për tek kësaj mendoj që sepse nuk është problem, Partia Demokratike ka një elektorat besnik, nuk e di sa përqind të shkon ajo dhe zoti Berisha ka dhe mbështetjet e vet
në bazë. Dhe unë nuk mendoj se është problem që të mbledhi njerëz se të sjellin Tiranë në protestoj. Po sigurisht, domethënë një kategori e njerëzve do ta perceptojë kështu siç e percepton Zoti Berisha, patjetër se kjo është një sulm ndaj opozitës. Dhe në një farë mënyrë deri diku arsyetimi qëndron, sepse pavarësisht se kush e inicion SPAK-u, qeveria atje me radh, sepse kemi një dosje që është nisur me një kallëzim të Zotit Ball apo jo, i cili është ministri i Brendshëm tani. Dhe sure. Nuk mund të themi që këtu nuk ka një background politik. Dhe sigurisht njerëzit që e mbështesin Partinë Demokratike do ta lexojnë edhe kështu, po ato ketë njerëz që do e lexojnë edhe kështu. Dhe mund të dalin protestë, do dalin protestë mendoj unë, një pjesë. Do të kemi një ashpërsim të politike. Do të kemi një përpjekje për ta tensionuar, sigurisht. Për ta tensionuar. Po e vazhdoi këtë çështje Partia Demokratike, do ta ndihmojë të rritet? Unë nuk mendoj se do ta ndihmojë. Pra Partia Demokratike edhe një herë në këndvështrimin tim duhet dali për te agendës së paracaktuar dhe të ndjeki një agendë që do ta faktorizojë atë si alternativë. Edhe për ta bërë këtë së pari duhet zgjidhë hallet e veta, pra nuk duhet kishte ardhur deri në këtë moment pa një lloj zgjidhje për problemin e brendshëm. Me sa duket nuk do të ketë një zgjidhje për problemin e brendshëm. Dhe si e tillë, edhe pa ndodhur kjo situatë, pa edhe pa ndodhur kjo akuzë, pa publikuar kjo akuzë, kjo dosje për Sali Berishën, Partia Demokratike kishte pak shanse të konkuronte denjësisht në 2025. Tani bëhet akoma më e vështirë, sepse e para ngrihen disa pikpyetje konkrete. Cilat janë pikpyetjet? Pikpyetja konkrete është e parë, domethënë, është çfarë do të ndodhi me kandidimin e Sali Berishës në zgjedhjet e 2025? A do të pengohet ligjërisht ai që jetë në listën e deputetëve? Mund të pengohet? Në atë interpretim që bëjnë të pak një pjesë e juristëve, thonë po. Sepse parashikohet që nëse ti merr një mas nga gjykata, dhe në këtë rast masa është, dhe nëse merresh si i pandehur, pra po marrë në të mirë qënë se gjykata do ta komunikoj akuzën zyrtare ndaj Sali Berishës, atëherë dhe më thonë ligjit dhe kriminalizimit të pengon. Ka të tjere që thonë pa një vendimarje konkrete përfundimtare nuk mund të pengohet askush. Kjo është një çështje që pavarësisht se si është në fund vendimarja e KQZ-s, krijon një impakt negativ. Pra imagjinojnë tani një forcë politike me liderin e saj, që deri para se të dorëzojë listat është në pikpyetje nëse lideri i saj do të jetë në listë apo jo. Qartë. Pra, përveç halleve të tjera të gjitha të mëdhajave, pafuqësisë e tjerë, fakti që kundërshtari është bërë tani një makineri që i blen, i shantazhon, i zgjidh në një mënyrë apo një tjetër çështjet e zgjedhore, ti ke edhe një hall tjetër, pra ke edhe një pikpyetje që do ta kesh liderin në krye të betejës apo s'do ta kesh. Dhe në fund të gjithë kësaj, kjo çështje ka dhënë, pavarësisht se si do të dali, ka dhënë një impakt pozitiv për pandëshkueshmërinë apo në këtë betejë, në betejën më të madhe të SPAK-ut mund të kemi një blof ku do t'i humbasin përfundimisht kuotat. E besueshmërisë. Për këtë ka mendime të ndryshme. Unë i përkas atyre njerëzve që mendoj që vetëm kjo çështje nuk e jep një provë të tillë. Pra në këndvështrimin tim, nëse pas kësaj çështje do të kemi çështje të tjera, të cilat janë përfolur ose janë në hetim të tjerë me radhë, dhe që për mendimin tim janë afera shumë herë më të mëdha korruptive dhe që i përkasin kësaj majorance, nëse do të shkohet po jo vetëm për inicionatorët, por shumë të tjera, domethënë që janë, domethënë ka disa ministra në hetim. Pra, ne dimë që ka në hetim ish ministra si zoti Beqja, tashmë ish ministre si zonja Xhaçka, ka dosje të tjera që kanë bënë me sterilizimin, me koncensione të tjera, me inceleratorët, pra janë shumë dosje të nxehta në duart e SPAK-ut. Dhe vetëm me një hetim për Sali Berishën, është Gërdeci, është rihapur dosja e Gërdecit e tjerë me radhë, ne nuk mund të themi që SPAK-u po jep prova. Sigurisht që ky është një moment historik. Është një moment historik. Patjetër që është një moment historik, sepse është ngritur një akuzë në një personi që deri tani ka qenë pa imagjinueshme të ngrihet një akuzë. Çfarë do prodhoi kjo? Në fund fare janë vendimet e gjykatës që janë të rëndësishme. Pra ato përcaktojnë nëse dikush është fajtor apo jo. Dhe deri në këtë moment Sali Berisha është i pafajshëm. Nëse SPAK-u nuk tregon për çdo dosje aftësinë për të provuar akuzat, atëherë domethënë këto mbeten thjesht njollosje. Dhe atë që po thot Sali Berisha tani është pikërisht kjo, që këta s'kan prova, këta duan të më njollosin mua, sepse ky është një aksion, një akuzë politike që synon të shkatërrojë opozitën. Dhe nëse do vijojë kështu me dështime në disa dosje të rëndësishme, atëherë SPAK-u nuk e ka provuar veten e vet, domethënë, dhe ky është problem shumë i madh për drejtsinë e re. Zotë Qela, ju falenderoj që ishtë pjesë e ditarit të orës 19:00 në Rusinë. Në nësikë se gjithë më, falemderoj.